Luizi ka befasuar fansat me veprimin e tij që ka bërë kundrejt Efit. Ai është shprehur ditën e sotme se Efi është një lojtar e fortë, madje ai e ka ushqyer atë me dorën e tij. Mos vall Luizit, po përpiqet të rikuperojë atë gjën të cilën e nisi si lojë për përfundoj më tepër. Pra Luizi po mundohet të kopjojë diçka më tepër dhe të krijojë edhe një shoqëri me Efin, gjë e cila nga Efi nuk është pranuar, edhe pse është ushqyer nga dora e tij, ajo nuk ka dashur të zgjasë më bisedën me të. Të shohim se si do të jetë vazhdimësia e atyre të dy bashkë.